Spektakli televiziv Big Brother VIP Kosova 2 është kthyer në vëmendjen e të gjithëve, kjo pasi shumë situata të ndryshme po ndodhin, të cilat po nxisin kuriozitet tek ndjekësit. Padyshim që dy nga banorët më të komentuar së fundmi janë Santiana dhe Ylli, i njohur ndryshe si Buçi. Ylli me sa duket ka harruar se shtëpia më e famshme në Kosovë është në monitorimin e kamerave dhe publikut. Këta të fundit kanë kapur një detaj shumë interesant, teksa Buçi kapet duke prekur Santianën nga të pasmet. Pamjet janë publikuar në rrjetet sociale dhe po bëjnë xhiron e rrjetit, kur kanë kaluar disa jave prej se nuk kanë kontakte me jashtë. Banorët e shtëpisë Big Brother VIP Kosova kanë filluar të krijojnë afërsi të llojllojta me njëri-tjetrin. Një afërsi e tillë është parë edhe në mes të Buçit dhe Santianës. Në një video të publikuar në rrjetet sociale shihet momenti kur Buci ia fut duart në të pasme Santianës, pas videos së parë ku shihet vetëm prekja në të pasme, në një video më të plotë të asaj dite, shihen edhe disa tentime që Buci ia bën për ta prekur të njëjtën edhe në pjesën e parme. Santiana nga ana tjetër dëgjohet teksa i kundërpërgjigjet duke i thënë rri urtë, se ta këputi gishtin.